Gjykata e Durrësit vendosi të lërë pas hekurave Eraldo Mustaqen, i cili do gjithë dyherë lokalin e kushuririt të tij këngëtarit Rigel Srajku, ose Noizi si që njihet me emrin e artit. Ndaj 26 vjeçarit, prokuroria e Durrësit kanë ngritur dy akuza, ato të shkatrimit të pronës me zjarr dhe kundërshtimit të punojësit të policisë së rendit publik. Rezulton se në 29 qershor, kur u ndaluan në zonën e Curilave, ai ka bërë rezistencë, madje policia i sekuestroi edhe një thik. Mësohet se nëse ancën që u mbajt me dyert të mbyllura, Mustaqja ka pretenduar se është keq trajtuar nga policia. Ai ka thënë se ishte duke medituar kur u shoqërua me forcë nga efektivët. Përveç zjarrit të 29 qershorit, Mustaqja dyshohet se është autor edhe i dy zjarrvënieve të tjera. Vet këngëtari në një reagim në rrjetet sociale tha se kushuriri ishte besimtar ekstremist dhe kundër tregtimit të alkoolit në lokale. Sipas Rigel Srajkut, kjo ishte edhe arsyeja që kushuriri i tij i dogji dyherë lokalin dubël. Sipas Noizit, kjo ishte edhe arsyeja që i afërmi i tij i dogji dyherë biznesin.